Për të 44-in vjet me radh, Ferriza është epiqendra e teatrove shqiptare të cilat mlidhen në Festivalin e Teatrove. Kësaj radhe në skenën e teatrit Adriana Abdullahu do të ngjiten në skenë shfaqjet e teatrove nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. Drejtori i Festivalit të Teatrove në Ferrizaj, Fatmir Hyseni, tha se është i kënaqur që tradita e festivalit po vazhdon. Me një ndërprerje të shkurt në vitin 98, ka vazhduar çdo vjet dhe mbahet çdo vjet. Trupat pjesëmarrëse janë Teatri i Dodonës, Teatri i Korçës, Teatri i Elbasanit me Teatrin e Ferrizajt, është një koprodukcion, Teatri i Kumanovës, Teatri i Shkupit, dhe këto janë 7 teatrat, teatri edhe teatri i Gjakovës. Edicioni si vjet me i këti festivali organizot në patronatin e kryetarit komunës e Ferrizajt Muharrem Sfarqa. Kryetari Sfarqa tha se mbledhja e teatrove shqiptare në këtë qytet dëshmon se Ferriza është qyteti kulturës shqiptare. Jam po ashtu të përinderuar që gjithnjë më shumë Ferrizajt po i kthehet imazhi i një qyteti të kulturës dhe të artit, dhe në veçanti kohëve të fundit duke marrë dhe primatin e një qytetit kulturës në tërë Kosovën. Në natën e parë të festivalit të teatrove në Ferrizaj, trupa e teatrit Dodona nga Prishtina performoi shfaqjen ekspozita në regji të Astrit Kabashit. Shfaqja u pëlqye nga publiku. Shikuesja Qibrie Demiri u shpreh se me këtë shfaqje i gjithë festivali filloi mbar. Si shikuesi jam shumë e fascinuar. Po, edhe në kuptimin profesional, në rast se e shikoj shfaqjen e sotme, jam po ashtu e fascinuar. Në realitet teksti është një tekst si vlerë dëshmuese e Havelit, një tekst që ka luajt edhe ka kaluar në përsa e sa drasa teatrore, një tekst që ngret dilemat jetës moderne, të botës moderne me premisat do të kisha thënë psikologjike, po që kam ka gëzu mu më shumë interpretimi e aktorëve tonë. Dramaturgu Haqif Mulliqi konsideron se Ferrizaj po shëndrohet në destinacion të teatrove më të mira shqiptare. Ky festival është shumë i rëndësishëm, është një prej ngjarjeve më të rëndësishme kulturore në rrafshin mbar kombëtar. Dhe siç e shohim, nëse kemi parasysh programin që e ka si vjet festivali, për mendimin tim, ky festival në disa vjet të fundit është bërë një prej destinimeve kryesore të teatrave më të mira shqiptare. Janë shumë gjëra të rëndësishme. Para që për këtë festival flitet, e dyta është që për këtë festival bëhen shfaqje të veçanta dhe njerëz të bëjnë shfaqjen dhe kanë synim për të ardhur këtë festival. 7 shfaqje që do të luhen në kuadër të festivalit të teatrove në Ferrizaj garojnë për 8 çmime tradicionale të festivalit. Ato do t'i vlerësojnë 5 antarë të jurisë: Agim Sopi, Iqbal Leqena, Agron Shala, Bardh Frangu dhe Mevlan Saraci. Festivali do të mbahet deri më 27 tetor.